Assalamu alaikum. Mirë se takojmë në këtë emision të radhës për voja që frymzojnë. Të gjithë ballafaqohen mes prova dhe sfida të ndryshme, por jo të gjithë i të kalojnë ato me optimizëm. Pikrisht për përvojat me optimizmin do të flasim sonte inshallah në emisionin e sonte me Hoxh Enis Ramën. Do të shohim se si të përfitojmë nga përvojat me optimizmin, mund të fitohet optimizmi dhe si të bëhemi më optimist. Gjitha këto do të diskutojmë në emisionin e sonte. Hoxh, selam aleikum. Gjithë, më alikum, selam, mirë se gjithë. Mirë se erdhët, Hoxh. Hoxh, fillimisht nga tregoni, prej ku fillon optimizmi? Tash, të po fletë, duke pas parasysh, edhe ne një përvoj kemi pas në trajtimin e optimizmin në temat e nektarit atje. Edhe më heret, dhe si duke tash veç si po vazhdojnë pjesën e dytë. Optimizmi, pa dyshim, është një vlerë që njerëzit duhet ta kultivojnë për të adonjit në kësaj bote. Edhe pse ka e nga njerë kur njerëzit ngarkohen me sprova dhe me telashe, mund të humbin orientimin. Tash nuk e dim pe kat fillojnë që të bëjnë optimist. Pa dyshim se optimizmi ka fillim, ka rënd të këbindit e njerët e konceptit e ti, dhe ka fillim e të reflektimi që del jashtë. Pejgamberi sasëm ka thonë, ju ogjibuni el fel, më pëlqen optimizmi. Shumë kam dëshim me qenë optimist dhe kam dëshim me nejtë me njerës optimist. Pastaj, pas e përmeni këtë që i pëlqen optimizmi, tha, u elkelime të tajjime, sadaka. Tha dhe fjale e mirë është lëmosh. Për dhe në ludim se optimizmi është fjale e mirë. Është një analizë e duhur. Madje edhe njeri që nga brendia ti mund që ti thyër, nëse i fletë vetës e ti, se do të bëhet mirë, dhe dalim, është një lloj e kthimi në rrugën e duhur. Ose nga një mund të shosh njerëz i cili për shkakun është me të vërtetë i ngarkuar, ka sprova. Mirë, po fjalori i tij është fjalor optimisti. Vërtet. Dhe ai me këtë fjalor edhe reflekton optimizëm tek të tjerët, por edhe i flet edhe vetvetes një tek. Patjetër. Për këtë arsye, fjala është shumë e rëndësishme. Në fillim çka po thuat. Për këtë arsye Pejgamberi alayhi sallam ka përmendur një sprovë që i godet prindrit, e që nga sprovat më të mëdha që mund t'i godet prindrit, ajo është vdekja e fëmijëve të tyre. Sprovë e madhe, domo, padyshim për prind nuk ka sprovë më të madhe në jetën e kësaj bote se humbja e fëmijëve të tyre. Dhe tashmë ata mund të goditin me pesimizëm, me zhgënjim, do të ndarohet mendim të keq për Zotin, Gjallë Xhelaluhu, nga se prindi thot pse ju unë, pse kë? Ose tash a do të kem pas këtij fëmijë të tjetër fëmijë, ose do të furnizohemi. Janë ato çytet fatkeqësisht që godasin në ato momente fatkeqësisht. Shumë vërtet. Dhe Allahu xhallahu ala sikur se pranë pejgamberit më dërgon melek që të përcjellin situatën e prindve në këtë moment kur Allahu t'u merr fëmijën e tyre. Allahu e din këtë gjendje. Po. Por të na rrëfyer neve se çfarë po ndodh. Dhe kur u merr Allahu xhallahu ala shpirtin e fëmijës e tyre, ata thonë fjallë mira, të Allah të jemi të këtë dhe të këthejemi. Dhe të japë Allah të tjerë. Allah në ka thonë mjaftë mira, edhina i më mirë. Fjallë të kësën atyre. Dhe me reket këtë e regjistrojnë. Dhe e dërgojnë të ka Allah gjellë ora për të raportuar, si kurse ka në hadithet për i gamberit Alehi Sallam, për të raportuar se sirë të gjendje robit. Që ka Allah thotë, qëfar tha robit jemë? Allah e dinë qëfar tha. E vërtet. Jo si po ndijet, nga se nuk mund ndijet mirë. Ma është me dërë e brendshme është, mirë po, është i frenuar. Nuk del nga guja post fjallës e mirë. Andaj me leke thunë, o Zot, të falenronin ty, të madhronin ty. Dhenin nga guja ty në fjallë të mira. Kishë me ndit mirë për ty. Allahu Gjallahu i thotë me lekeve, ndërtojni një shtëpi, një palat në gjennet, dhe emërtojni Bejtul Hamd, shtëpia e mirënjohjes, u takon këtyre prindëve. Pra ose kjo i bje se për këtë loj optimizmi, për këtë loj durimi, ka shpërblim. Pa tjetër, të madhë. Por ku jenë filet e këti shpërblimi? Tek fjallat tyne. Një situatë e kondërt me këtë. Pa. Pejgamberi Alehi Salatu Osam, ishte duke kaluar pranë
disa varezave. Dhe aty në vareze një grua vajtante. Mm-hmm. Por aje ishte e stërngarkuar me sprovën dhe nuk vrente kush po kalan dhe kush po e këshilan. Dhe i dërguar i së më tha, o, robleshe e Zotit, bo pak sabër. Qëndra pak. Qëndra pak. Dhe aje tha, nuk të ka kapluar tyja që më ka kapluar mua. Mm-hmm. Dhe sare pas një kohë, pas një pejamër së shkoj, e la. Nuk e shetësaj më shumë. Absolutisht, ja. Nga se e mirë kuptante, pa i do të me e këshilu për të mirë në saj. Dhe e lemruan se kjo është i dërguar i Allahot. Aja ta shumë bëha. U shetësua. Po te e për, që i thashtë të, që kam gjithë mu, pëse i me thonë kësë pejamër të samë. Dhe shkajt e ki dërguar i Allahot me kërku falje. O i dërguar i Allahot, nuk e këmë di që jetë ti. Unë e mënova që ndikush tjetër, më falë, pejgamberi thonë, nuk e qërtonë dhe për këtë, nuk e tha, jo, ati i ke thonë kështë pejgamberi, absolutisht, me që i tha një që, tha, inë më sabru, inë dhe sot me të ula. Tha, durimi është në godit në parë, atër është dhash me folë mirë, tash, atë që është në sabrit, e ke, disit, ka ikë mundësia, ose për këtë mua s'ka problem, në të kuptim s'ka në mi kërku falë, pejgamberi nga se ishte afekt i pa qëllimt. Do them që, fjale e mirë, vëndëruar, ngushlimi i mirë, është me dëvërtet shenjë e optimizmet. Është një filet e optimizm kur unë fulli mirë. Allahu Gjellera shikaj që ka në Koran. Elledhine, idhe esabet hum musibe. Para kësaj. Allahu Gjellera thot, vële në bluën në kum bishejin minel khaufi, vële gjuëj, vële naksin minel emuali, vële elfosi, vële thëmerat. Ne gjithë sësit do t'ju sëpërvojmë, ka si kjo bote sëpërvojmë. Bishej in minel khaufi, me diq nga frika, keni mu friksu, o lëgjuaj, edhe uri, për fri, o naksim minel emual, edhe munges të pasuris, o lë enfus, edhe munges të familjare, kanë me të vdek, o themerat, edhe fryte e ndërsa, do të ketë thasi, gjitha këtu e në pjesë të sprovës, o beshire sabirin, për ngëzoj dërimtarët, kush janë këta, që këtash, kush janë dërimtarët, pytja, por kush janë që dërimtarët, e ledhine i dhe esabet hu musibetun, kalu, shika. Ata të cilët, kur goditen nga sprova, thonë, qëfar thonë ata? Ta Allah atjem dhe ka i këna më këthy. Bënë Allah o qare. Allah o gjerë, Allah do të bënë zidhje. Shukë këtë fjallur optimisti. Këta pa dushëm janë fjallë optimizmi. Pa tjetër, andaj është shumë rëndë qëfar po themi. Si posilimi në sprova. Si posilimi për baldë ndoshta situatave të zëmta, të parrugdalje, në tunelit që ndoshta nuk po shihet fundi i tyre të errta. E kështu më rrot, çka thotë besimtari? Sikur se tha pejgamberi alaihi sallam, shikoj gjitha këto hadithe, ajete të qarta në drejtim të këto që po flasim. Patjetër. Në kulmi i kësaj i dërguari alaihi sallatu sallam i cili u strehua në shpellë duke ikur nga pandjekja e Kurajshëve. Para më nëse ishë në ofërë përgjim, të sot Ebu Bekri tha, ja Rasul Allah, hi është razi, tha në qëfë se dikush i shikon këm të di, në shë, aq ofër, dhe ata nuk kishin dal me i burgos, nuk kishin dal me debatu me ta, me i mbyt, që të ratu me biti, nga se tentuan me i mbyt sa ishte në meke, po nuk ja dolen, tash ju lëshuan me zënë ku është i gjallë me i mbyt, Po, a ka optimizëm hozëm këto situata? A ta është parënë e këtë situatë. A ka situatë ma parëgdële se kjo Allah? Pa tjetër. Shpel, tësë s'ka dollën e tonë, është bëllën. Milimetrat në pytje. Shumë ofër, një shikim vetë në pytje, Allah. Po. Një shikim. Shikonin drejtë, kështu du të shikuar, për me po poshtë. Nërso pejga mërshëm, tha, la të hëzën, inë Allah me ana. Tha pejga mërshëm. Idh je kulu li sahibihi, kur i thanë të shokët e ti, i thanë të shikoa fjallë, la të hëzën. Mos u mërzit, mos u shqetëso, Allah është me neve. Prandaj është shumë rëndësi që të kemi fjalor të optimistit. Kjo nuk është shtirje, kjo nuk është aktrim. Patjetër. Është përpjekje për ta bindë edhe vetveten me fjalorin ton se do të bëhet mirë me lejen e Zotit xhallahu ala. Prandaj fillet e optimizmit janë tek fjala e mirë, tek thënia e mirë, tek ngushëllimi i mirë, tek analiza e duhur. Ne mund të për shembull sot kanë ngjarje që ndodhin dhe njerëz e analizojnë këto ngjarje nga këndë ndryshme, dikush nga këndë. Dhe zakonisht kemi prirje për analizë tragjike, për analizë fatzeze, fatkeqësi apo për të vjerë pengesa apo. Disi po thuajse kena qef me na godit diçka keqe. Ndërsa optimisti nuk ka kështu thotë, ja. Po kjo është mirë, po me lejen e Zotit do komo bë mirë.
Belena do t'ja dalë, shiko, ka këtu drit, ka pak rrug dalje. A dhe është shumë rëndësi, të thot, fjala. Fjala që del nga goja jote. Fjala është adresa e disponimit tënd. Fjala është është treguesi më i mirë i nivelit të optimizmit të këtij. Prandaj përvoja që i cekat deri më tani, këtu nuk janë pika si ndatë optimizmi, as nuk e kemi definuar optimizmin, sikurse e bënim dikur tjetër. Por këtu ishin përvoja që dëshmojnë se optimizmi fillon nga fjala e mirë. Hoxh, me gjithë këto raste, këto përvoja të optimizmit që na treguat, a mund të themi se kemi tashmë një zhgënjim kolektiv që po na shoqëron kohëve të fundit, me gjithë se jemi njohur ndoshta si populli më optimist në botë? Po, ne në to hulumtimet që bën lidhe me optimizmin, nuk po dalim keq që sa vite, po dalim mirë. Mirë po në takime me njerëz, muhabete me njerëz, e shesë se është një zhgënim fatkesish kolektiv. Dhe kjo zhgënim ka arsyet e veta, unë mirë kuptoj. Po, pa tjetër. Ma dje, unë ditën e pavarësis, do të 17 shkurt, ishte e gjuma, dhe ligjerova në hytbe, do në gjamija që ku shërbej, ligjerova pavarësia dhe optimizme. Ndërlidhët optimizme pavarësia? Ndërlidhët shumë e pavarësia. Së shumë e rëndësishëm. Thash, e kuptaj që jeni të lodhër për shumë pritjeve, e kuptaj që nështëta ka shgënjim, e kuptaj që nështëta edhe pëndinit mashtrum nështëta nga njëre. Bi gjitha, nuk guzojmë të jemë njërë posë optimist. Nga se ka shumë mira, ka shumë përparime, ka shumë gjëra që i gëzojmë, alhamdulillah, e asë nëndër s'këna guzojmë e i pa për 20 vjeta. Për daj duhet t'ja për më gjithë më përparësia të janë dhe të mira, optimiste. Në tuf të fokusurë. Edhe kur janë të pak këta. Një po t'eshtë të du t'kapim për to. I lemë ka të shumë ta, vëllënër, ka të shumë ta. Unë e di se ka zhgënim, ka ndoshta keqpërdorime, ka vonesa në integrim. Gjitha këto dhe nuk po dua që ne të bëhemi disi indiferent për ballë gjitha këto. Jo, absolutisht, duhet kemi relaktiv. Pikërisht optimizmin na mëson të jemi produktiv. Nëse zhgënimin na mëson kë, rrugën e ikjes. Zhgënimin na mëson konflikte fatkeqësisht. Dëshpërimi çfarë mëson? Tërheqen. Ndërsa ne kërkojmë optimizëm që na e mban të gjallë produktivitetin. Andaj për shembull, a nuk është për kaq ardhje të takosh një djalë i cili për shembull është në lulën e rinisë së tij. Studime po, liri po, lëvizje po, alhamdulillah mirësi po. Tash është një zymtësi në punësim, ndoshta një armë nuk di çka apo, megjithatë ka të mira. Do thotë, vetëm se jam nuk më japet rrosë unë do të iku pikto. Ku do shkosh valla? Ku do shkosh? Pa mbi 100 mijë qytetarë që janë larguar kohë më parë nga Kosova, kanë ikur, a është kjo mungesë optimizmi? Patjetër. Kjo është mungesë edhe perspektivës. Po. Shumë kanë edhe hallun, i kuptoj. Po, shumë e vërtetë. Mirë, po dua të them që kemi nevojë për një optimizëm praktik, të kuptuar tek si duhet, i cili na bën më luftarak, më të qëndrueshëm, më stabil, i cili na bën më larg pamës. Po. Kjo është optimizmi që na duhet. Unë nuk po flas për optimizëm i cili na bën si kurse thot populli me pas punë rrafsh. Po. Sto gale. Jo kështu. Pikërisht hoza mund të kuptohet se ti jemi optimist, themi se gjithçka do të bëhet mirë, por realisht nuk merremi me problemet, nuk merremi me shkaktarët e problemeve dhe me sebepet. Jo, optimizmi i nderuar nuk është me e gënjy vetveten. Po. Jo, optimizmi është me e orientu vetveten për të pa edhe diçka të mirë. Nga se çfarë ndodh kur njeriu i zbehet optimizmi? Tash nëse këtë drejtim është drita. Apo, dhe për të pa gjëra duhet të mbyjë ka drita. Nuk kishte ndryshe. Dhe njeriu sa të largohet kështu, apo, atëherë po largohet nga burimi i dritës, dhe po i afrohet errësirës. Errësirës. Dhe sa më afër errësirës, fillon çka gjërat më së miri po mu. Ato janë, po nuk kishte për shkak se është i kthyer në drejtimin e gabuar. E optimizmi çka është? Këthau nërtimin e duhur, kaq. Ashtë të dhe punë praktike, hozë? Po, praktikisht, praktike, këthau ka kjo. Ka gjitha që prejkë në Allah. Nuk mjafton vetëm të themi, do të bëhet mirë, po duhet edhe të punojmë. Pa tjetër, une, po, optimizmi është, do të tëtë, hapi i parë dhe kryesor drejt produktivitetit, drejt levizës, drejt përmirësimit. Mirë po, mungesa optimizmit nuk është realiteti. Po thuaj se optimizmi është një ëndër dhe qef, e realiteti është zhgënimi. Nuk ka kështu. Por optimizmi është shfrytëzimi i shansave dhe i mundësive. Ndërsa zhgënimi është humbja e shansave dhe mundësive.
nëse njëri për shembull është optimist, çka fiton? Shumë. Nëse e humb optimizmin, çka po fiton? Po çka po fitojmë të shojt? Çe po shohim te pej udhëheqësit e poshtë. Çka? Do të shqetësohemi akoma më shumë, do të ngarkohemi akoma më shumë. Edhe do të ngarkohemi, edhe do të humbim edhe atë shkëndijen më minimale të perspektivës, të së armës që tashmë po shëndrohemi nga banor aktiv të këtij vani në banor skajshëm pasiv. Dhe gjithmonë duke prit tashmë dritën duhet më ardhë dikush me ndezë. Jo na me ndezë, ndezë vetëm. Nëse nuk ke mundësi me ndezë një lampë të madhe, një poqë të madhe, mund me ndezë një qire. Andaj optimisti kërkon për mundësin më të vogël për të bëti qka lëviz. Kjo është optimizmi. I cilë nuk kushtëzon të ardhme, por shfrytëzon mundësit për të reglu të ardhme ti. Dhe ka dalim shumë të madhë mes dy personave. Andaj zhgënimi që ne kemi, unë e kuptaj deri me një masë për shambull pse po ndodhë. Normal që si kemi punë me lëzu. Por në bëjgjitha, a ka të arritur, a ka të mira, në vendin tonë, të cilat, po u kapëm për to, s'paku disponimin e rregullot, ta tjetër, s'paku dashuria nda njërtet në ashtot, s'paku gatishmëria për të bërë më shumë për këtë vend në ashtot, a ka mundësi? Ka mundësi. Ta tjetër. Për ne po kërkojmë këtë optimizëm, ta. Që të shëzhim mundësi dhe rastet, kemi rini të mahnit shmet mirë, që ne ka lakmi bota, vëllo. Pra ka arsye për optimizëm. Po shumë. A ne duhet tham që optimizmi duhet të ngavnjen. Jo optimizëm i rajshëm. Nuk ka heq kur gjëtë bardhë, po hajtë ti hoqë për ki që më në kazu se s'ka. Jo, nuk pajtona s'me këtun. Une pajtona me ato analiza optimiste që të regojnë se ka të meta, ka probleme, ka sfida, për kundër kësaj, ka shumë për parësi, ka shumë mira, ka shanset shumë të për të rinit t'ja dalin këtu, do është shumë ma shumë se është vëni t'yne. Ka shanset, ka mundësi. Mirë po, qëfar kërkohet? Kërkohet punë, kërkohet angazhim. Pa. Ne e gjem diken duke u anku për punësim për shambull, dhe kur ja për mundësi atë him punë, e krasan për shambull. Ka që këmë dhe socialin, ma mirë bile po ri. Shiko du mund, e rëndësish më është një tyrat, nuk këmë rëndësi me qenë produktiv, dhe kjo është e keqe. Këtu pasaj si ka faj kërkush, është faj mentaliteti, mëndësie. E vërtet. Nuk duhet shikuar vetë sa kom tyrone, në aspekt numerik të t'hollave. E di që kjo është rëndësishme, pa dyshim, por nuk duhet jetë kjo gjithë më primarja. Pa tjetër. Unë e kuptoj që popujt e zhvilluar, më primarja kanë punën, pastaj kanë fitimin. Edhe isha që punojnë, nështë, edhe pse për momentin nuk ka diçka të prekshme që fitojnë, po llogaritë se më vonë do të vijë ajo. Po. Bëjmë përpjekje të vazhdueshme. Dhe kjo është optimisti, i cili domon angazhohet përpjekjet, edhe e din se pas 100 përpjekjeve do të dalë suksesi tek përpjekja numër 101, numër 102, e kështu me radhë. Ndërsa ai që është i zhgënjur i ka 100 shansa, apo dhe munges të një kushti që ati duhet, apo, i rëzën gjitha ato shansa. Gjitha ato mundësi i humbë, përshka këse nuk shek kahana e dritës, shek kahana e erësirës. Hoqë, ju po thonit, mos jemi pesimist, mos jemi të zhgonjuer, por a janë edhe shqecimet cilat mund t'jenë normale, si gjdo kushti përjetoj shqecimet e ndryshme, a mund t'jenë këto shqecime edhe këto penges të optimizmit? Jo, shqecimet janë me venë. Mi për duhet kuptuar të natyrshme, jo të panatyrshme. Pra të mos bëjmë penges. Po normal. Cili shtetë në botë i zhvilluar, apo dohën ku kam rrisë sot tu, që është u konë fillim. Ne kemi Gjermanin. Së është shkatruar të edin në luftën e dytë botërore. Brenda pak vitesh është rindërtuar. Plotësisht. Është rindërtuar. Do është super fuqi botërore. Parëmëna, për 50 vite, apo dohën është bëjmë super fuqi botërore. A nuk ka qenë, nuk ka pasë, si kështë tullë me tullë. Tash ata, si ka me pru? Unë kam ledzu, do mund se 3 vitet të para ndërtimit, gjithë kam punu falet për shtetë. Dhe me ndërtu, a dhe me pas të arme, do është me ndrejsh njere këta, pas taj fillen me mënum për veti. Ne kemi të kundër, thënë, ne mënum për veti fillimisht, me ndrejsh punët e mija, ta një këqyrim që jetë vend, po nuk mundë në shtodo, nuk ka mundësi. Pa e mënum që kemi në përqasje konstruktive, të dur, për ndërtuar, jo për të rënuar. Dhe këtu është roli optimistit.
Dhe këtu është roli optimist që ne po kërkojmë. Nga se përvojat e njerëzve këtu dëshmojnë. Don, Japonia thuhet se është në pozicion shumë pavarshëm si shtat. Po. Don, apo don termeta, apo don vulkana, apo don klimën e ka problematike. Megjithatë, nuk ka thonë që çto zot ne paska shkruar me kom me hjekna që thotë me me Po po pse ndërtojmë kur vazhdimisht rrezikohemi nga tërmet dhe vulkanet. Po, megjithatë ata kanë pas optimizëm. Nëse e bëjmë kështu banesën, nëse e bëjmë kështu ja, atë kanë dalë. Prandaj dua të them që kërkuesja ka qenë Allahu xhenet. Gjithaj ka veç ti tash lëviz edhe nuk ka kështu valla. Duhet më përpjek të mundu. E ku është motivi për përpjekje? Tek optimizmi. Se përvojat e popujve e dëshmojnë këtë. Dhe përvojat e popujve të tjerë dëshmojnë kundërshtën. Në Afrikë, nështë mundësit për të përparu janë shumë më të mëja se një Japoni. Shumë më të mëja. Të përna për shambull, veç pëmë që i kanë, nësoj pagunja një kilogram mangë më ungrë, nështë e kanë e borë. Klimën e kanë, lumenit i kanë, gjitha i kanë. Mirë po, nuk i ka shuzu mundësit. Edhe pse ka pas edhe kolonizim me faktorit, po mbi gjitha, analisët sot komlezu, një fajt madhe e krejt të vetë banorët ati kontinentit. Për shkak se domethën i kanë qenë shumë të mbështetur në rrethana. Apo s'kan pasur gjyeti afër, apo pemt afër, lumi afër, s'kan investuar në këtë mirësi që me pas më mirë. Atash kur zhvillimi ka shku përpara, kur tash i duhet rrymë, i duhet ujë, i duhet shumë sene kanë pasë, kanë më dhënë pa shumë këto sene. Për fara syje se realisht janë pajtuar me këtë rrethon që kanë. Po. Kjo është përvojë e një dështimi dhe mund përmendim shumë Japonin, që një përvojë të një suksesi, ose vendet tjera, që përmendim Gjermanin, ose tjera të shumëta, doa them që popujt që kanë qenë optimist, edhe kanë shikuar ka e ardhmja, duke ndërtuar tashmën, kanë ecë. Popujt të zëtë, më thonë, të tashmën e kanë rënuar, se s'kanë pas mundësi, si ka, ata kanë pas dëshirë, as e ardhme nuk ju ka ardhë si kurse kanë pas dëshirë. Pa dyshim, ka shumë çka për të diskutuar lidhur me optimizmin, por për këtë çështje ne kemi pyetur edhe disa qytetarë të ndryshëm, do të ndjekim disa intervista se çfarë si ata e shohin optimizmin, pastaj do t'i komentojmë këto në studio. Atëherë të nderuar televizikues, ndjekim disa intervista me disa qytetarë të ndryshëm, po ashtu një intervistë kemi përgatitur edhe me Hoxhë Kremavdiun. Ndjekim këto intervista, pastaj rikthehemi në studio për t'i komentuar me Hoxhën Isramën. A jeni më shumë njeri optimist apo pesimist? Njeri më shumë optimist, sigurisht. Çfarë ju ka sjell me vete optimizmi? Optimizmi përgjithësi më ka shtyë që me i avancu për shembull qëllimet e mia të jetës, më ka stimulu me avancu për para, jo nuk më ka dekoraju për shembull për qëllimet që kam desh me i arrit në jetë. A mendoni se njeriu duhet vetëm të thotë se jam pesimist apo edhe të punoj në atë aspekt? Jo, sigurisht njëri do të edhe me punu në atë aspekt, pika por me qenë i bindën mbranda vetës, me pos optimismin bindjet vetën, për me, do më thonë me qenë i bindën që ka me arrit një qëllim saktum, do më thonë me bindje, pasaj edhe me vepru me optimizmën, me optimizm edhe kjo është tim pasaj që mës me u dekoraju edhe mës me më dorzu për qëllimi që pretendon me arrit. Jam optimist. Qa ju ka sjell optimizmi me vetë? Optimizm ka si dhe shumë sene një jetë avdhen, po më shumë sene më ka si dhe avdhen, po ta është së po ditë më është saksirë avdhen. A ju ka si dhe më do shë sukses në ato që keni synu ju? Pa, të shumë që po avdhen, se njëre kërë është optimist, nuk bëm ja, më thonë, ja më pëshelë më dyrët vetit avdhen, po ka avdhen shumë sene që njëre avdhen nëse synon një pikë synimin në jetën e vetë, mune du më thonë me arri që ato avdhen, se është optimist avdhen. A jeni njëri optimist apo pesimist? Mendoj që jemi optimist. Ska mendoni si ju ka sjell optimizmin më vete? Optimizmin njeriu t'ja sjell gjithmonë qëndrimit që ka për jetën dhe shikimi real i gjërave. A mendoni se njeriu duhet punoj për të qenë optimizëm apo mjafton veç fjala unë jam optimist? Jo. Pa tjetër që duhet punoj shumë, jo pak, por shumë, sepse optimizmi nuk rrjedh nga një fjalë e thjesht, nga një qëndrim, por rrjedh nga puna që njeriu bën në zhvillimin e personalitetit të tij. Hoxh, shpesh herë në paraqitjet tuaja para njerëzve edhe televizive keni fol shumë për optimizmin. Na thuaj pse është e rëndësishme që njerëzit të jenë optimist? Unë kisha thonë që optimizmi është
të shikosh dritën në fund të tunelit. Ose kur dëndësohet errësira e natës në fundin e saj, ti të presësh agimin e mëngjesit. Optimizmi është të shikosh anën pozitive të jetës, e cila natyrshëm sjell edhe imponon shumë të pakëndshme, në përplas herandej pa dëshirën tonë. Edhe gjithmonë kur ndodhin këto, njeriu do të jetë i bindur se fundja edhe kështu funksionon jeta, që secila vështirësi e ka edhe lehtësinë, secila krizë e ka edhe zgjidhjen, secila situatë e pakëndshme e ka edhe rrugdaljen, secila smundje e ka edhe shërimin. E kështu me radhë. Dhe Allahu i madhruar kësisoj edhe na trajton neve si njerëz, na mëson që të bëhemi optimist. Në anën tjetër duhet të kuptojmë tash nga perspektiva e besimtarit se nuk ka në caktimin edhe për zgjedhjen e Allahut fuqiplot, duke qenë se jeta jonë e tëra është e ktill. Do të thonë jetën tonë ka zgjedhë Allahu dhe ai e ka parapas si do të ndodh, si do të rrjedh. Ai e ka caktuar çka do të na ndodh. Krejt ato, edhe të pakëndshmet, edhe vujtjet, edhe peripetit, nuk ka asgjë të keqe në to, po ditëm ne t'i trajtojmë, po ditëm t'i menaxhojmë ashtu si duhet. E këto sprova na bojnë më të dlirë, më të kulluar, më të sinqertë, më të lidhur me Allahun fuqiplot. Pastaj na bojnë më të fortë dhe më rezistentë ndaj tyne, e që në përmjet tyne Allahu i madhruar një kohë si është dëshiron të na shpërblej, por edhe të na pastroj prej mëkateve. Dhe njeriu i cili është i vetëdijshëm se si funksionon ky ligj i jetës, ky ligj i sprovës, nuk ka se si të mos jetë optimist. A keni parë gjithmonë jetën kështu, me optimizëm? Po, me thonë drejtën, prej se di. Po mendoj nëse ka një pjesë jetës prej cilës mund t'i referohemi asaj, me thonë si përvojë personale. Po, gjithmonë dëshiroj t'i shoh gjonat me optimizëm, madje edhe kur ngushtohen, edhe kur vështirësohen. Kur theni kur ngushtohen, a do të na veçonit diçka apo thën ndryshe e dim që ju në një rrethan jo të zakont keni arritur që ta memorizoni fjalën e Zotit, Kur'anin përmendsh. Na rrëfeni pak për këtë përvojë tuajën dhe si keni gjetur atë dritë në fund të tunelit që duke qenë në burg edhe ta mësoni Kur'anin përmendsh. Po, me thënë drejtën bujar, unë dëshirën për ta mësu Kur'anin komplet e kom të ka hershme, të ka hmatshme, ndoshta si 5-16 vjeqarë duke qenë në bankat e medreses Alaudin, kom pas dëshirë dhe pa ta fillu disa herë, mirë po ja që nuk shte qenë shkrume, mas mirë ti me thamë, por më s'mjallon fajnë as kujtë. Pasta edhe gjatë studimeve, ashtu të kam pas disa tentativa, dhe kështë dash Zoti, që atëherë kur ndoshta i kom përjetu ditë më të randa tjetës time, s'paku deri tash qka vlenë me u krahasu, nga se kam qeni i burgosën në burgjet Serbis, madje koha kur elhamdule Allahu ma mundsoj me e bo memorizimin e Kur'anit, kanë qenë ndoshta ditët më të fështira të burgu. Për arsye se ishte kohë e vetmis, kur farë shosrije nuk kisha e kështu me radhë, ishte situatë jashtë zakonisht e randë, me parametra njërzorë situatë e pashpres. Mirë po, unë i thash vetës, nëse Allahu më ka dhonë ymër ose jo, pa më varësisht që ka vendosë Allahu që të ndodhë me mu, tjetoj apo të vdes. Më mirë është nëse jetoj, tjetoj me Kur'an, po dhe nëse vdes, më mirë është vdes me Kur'an. Edhe këtu njeri ju e sheh, po mendoj e sheh atë dritën që thetin në fund tunelit, këtu jetësot optimizmi, shpresa, e cila pastaj bëhet burim energjie për të përballë edhe me të pakëndshmet e jetës, po njëkohësisht bëhet burim force edhe fuqie edhe për të vazhduar më tutje. Dhe çfarë mësimi keni nxjerr nga kjo periudhë? Derisa në gjendje keni mësuar Kur'anin. Po, me thënë drejtën bujar, me madhon pasunin e dunjas, që thash nuk e kësha gjbo, atë po mendoj, nuk e kësha ndru me pasunin e Kur'anit që Allah i madhruar më ka begatu me te. E tash, duke qenë se në qasi situata edhe rrethana të vështira e kom mësu Kur'anin, unë mendoj se ajo sprovë për mu pas ka qenë hajrë.
sikur edhe shumë aspekte tjera, pra të të njëjtës sprov, ose edhe të sprova e tjera me cilat njëriu eventualisht përballet, po është diçka të cilën ti e ke realizuar dhe Allahu ta jep, po mendoj, në atë pakon e sprovës ta fshehë një dhuratë jashtëzakonisht çmueshme, që njëriu nga njëherë edhe mund të mos jetë i vetëdijshëm se ajo ndodhet aty, mirë po pasi që të ndodhë e sheh urtësinë e Allahut fuqiplot. Po mendoj unë, shumë e natyrshme që në mirëqenje njeriu me fif begati, mirë po në sprova, me ja pa hajrin sprovave edhe me dalë jo vetëm fitimtar edhe nga dhënjues, po me dalë edhe shumë i bekum, po mendoj kjo është veç mirësia Allahut fuqiplot. Dhe bazuar në këtë që e thatë Hoxh, qëfar porosie, qëfar mesajë keni sidomos për të rinjët kur përbalen me sprova, si ta shohin ata optimizmin? Unë kësha thonë që jeta ka shumë të pakantshme në kuadrë të saj, po është mirë, e mira e kësaj është që jeta, kjo jeta e dunjas, pra është e para, e pasaj vije e ahireti, që nëse ne me këto të pakantshmet përbalemi me sabër dhe me durim ashtu si duhet, por edhe me të kantshmet nëse përbalemi me mirë njohje, atëherë në atë të përtejman do të jemi veç të knaqëm, nuk do të kemi mos prova, nuk do të kemi mos vujtje, edhe besimtari javlen të mendoj kësisaj. Përveç kësaj e kemi edhe një gjatë tjetër interesante që në çdo vështirësi në cilën ndodhemi, do të me pas parasysh se e kemi Allahun fuqiplot edhe Allahun na e ka dhënë një ofertë vetëm neve njerëzve, nuk ja ka dhënë dikujt tjetër, që ne të mendojmë për Allahun çka të dëshirojmë dhe Allahun ashtu do ta kemi. Kur jeni në sprovë, kur jeni në vështirësi, mendo se Allahu ka me të shliru. Nëse e ki ndonjë smundje, ndonjë dhimbje, mendo se Allahu ka me të shëru. Dhe ashtu si e paramendon ti Allahun, Allahu ka premtu se ashtu do të jetë. Atëherë të ndërua të lëshkues, rikëthejmë në studio në pjesën e dytë të këti emisioni, ndoqëm disa intervista lidhur me optimizmin të cilat do t'i komentojmë inshallah me Hoxhën Isramën. Hoxhë, pam disa nga qytetarët të gjithë deklarohen si optimista, ta gjithë pajtohen një zëri se optimizmin nuk është vetëm fjalë, por është edhe punë praktike. Mbi gjitha pam Hoxhë Ekrem Avdijun, i cili gjithë një reflekton me optimizëm, madje e përshkruan optimizmin të shikosh dritë në fund tunelit atëherë kur gjithçka është e errët. Madje flet edhe për periudhën e tij ndoshta më të sprovuar të jetës, të për cilën thotë se nuk do ta ndryshonte sepse ka përfituar një përfitim shumë të madh. Nuk është e befasueshme që ndëgjum nga qytetarët, nga se kemi ndëgjuar disa herë dhe ne njihemi si popull optimist, jo vetëm me fjalë, po dhe praktikisht nga se kemi kaluar me të vërtetë sprova shumë të vështira dhe kemi kaluar betejë ku kanë qenë përcaktuar se a do të jemi apo nuk do të jemi dhe ka dorë Zoti i Madh gjithmonë kemi thënë se do të jemi me lejen e Zotit dhe kemi mbet, andaj edhe disi ndoshta ai niveli më i ulët i zhgënimit disi na tash na bezdisë, nuk kemi mësuar të ndëgjojmë dhe nuk kemi mësuar që të ndim fjalë të tilla, prandaj edhe e trajtuam edhe më herët këtë nivel të një zhgënimi kolektiv që po na pengon, nga se tek e fundit në një sprovë të rëndë kemi qenë gjithmonë. Tash çdo aspekt që e shikon sot e kemi shumë më mirë se në të kaluarën. Dhe prandaj nëse në periudhat e zëmta të kaluarën të sprovave, të pushtimit dhe të torturave të shumta, prapë kemi qenë optimist. Para mendoj, shkollat janë mbyll, optimizmi na ka qenë që të mësojmë edhe në për shtëpia private. Po nuk kemi ndalë. Pse kemi qenë optimist? Se edhe këtu edhe kena me mësu. Pastaj kena pas shumë sprova, nështëta ka pas situata kur edhe milin e kemi nda me mahal, ka qenë për, po ja kemi ndalë me lejnë Zotë Gjellewala. Tash, kur i kemi gjithat mirët, pse tash po flasim pak më ndryshe? Pse nuk kemi tash të organizuar që tesin me optimizm më të madhë produktiv dhe praktik tesin për para? Ndërsa, se i përket Hoxhës, ato që e ta Zotë i Rujt, me të vërtet ishin fjallë të më thënëse dhe frimzuse dhe që vinë me të vërtet nga dikur që bagajë i ti përruajve në këtër tim është i pakontestushëm, veçanërisht ato pjesë që ishin edhe e frimzuse, po edhe emocionuse, që nështë periudat ku njëri u fërkohet me jetën dhe vdekjen, të thërë se tashme pasunit jetës, pasunit dunjas nuk e kështë ndru, përshka këse i ka prekë
me shpirt dhe me zemër dhe me trup dhe me tërë qenë të mirësitë Allah xhallahu ta'ala është padyshim një mësim i madh i një njeri që ka përvojën këtë drejtim. Mendoj që gjitha këto janë me kuptues se optimizmi është gjithmonë pozitiv. Optimizmi gjithmonë është i kërkuar, prandaj edhe ne kur po trajtojmë përvojën e optimizmit, dëshojmë që të dërgojmë mesazhe të këtilla, se nuk keni situata kur me vërtet arsyetoheni për dorëzim. Nuk ka situata kur arsyetohesh për zhgënjim. Po ka situata kur të kuptojmë se e ke vështirë, të kuptojmë. Po. Ka situata kur të kuptojmë se nuk e ke lehtë. Po, mirë kuptimi është gjithsesi, jo me ignoru, largo asaj. Vështirë është. Mirë po, për të dorëzuar, për të zbrapsur asnjëra nga se Zoti që levalën e ka krijuar të atill që të ecën përpara, edhe pejgamberi më tha, më pëlqen optimizmi. Andaj ai që i ka pëlqyer aty ati besoj që duhet na pëlqejë tani. Pikrisht hoxh këtu dua të ndalem hoxha e përmendi se ndoshta edhe në kohën kur nuk është ditur sa do të mbetet gjallë apo jo në kohën kur ka qenë burgosur në buzhet të Serbisë, megjithatë ka gjetur optimizmin që edhe në ato çaste të vështira ta mësoj Kur'anin, pa marr parasysh se nuk e din sa do të jetoj. Po, pikrisht kjo është reflektimi edhe mësimet pejgamberit që hoxha i ka marr, i din ku i dërguar se më ka thënë nëse është duke u bër kiameti e ki ndor një fidan për me mbjell, mos thuaj tash u bë kiamet, mbjellati dhe ec ti bëj punën tënde mirë. Shikoj këtu si reflektohet optimizmi. Andaj në to situata nuk din ti. Tash është le të flasim, le të bërhoritim edhe ku e diun të trumpetojmë trimnie dhe guzim, po në ato momente ka qenë kur domon ke shumë realisht ti je shumë më lirë se një plumb. Të ke mujtë tjesh shumë më i lirë se kushët i qëfarë dhe të përfundojsh jetë në kësaj bote. E, në këto kohra të njësën projekte kaqë madhore të mësimit Kurant, me të vërdet nuk e bën kushtet pas aj që ka besim në lanë dhe optimizm të malë. Sigurisht, kur është mësimin pyetje, shqecimet më të vogla e pengojnë atë dhe të arish në këto rëthana të mësosh një liber jo dhe ashtë gjashtin faqe, mira, ajete kuranore. E që dhe të kurani nuk është një liber të tërë. Pa dishim. Andaj, menej që shoqëru si me emin dhe statër fjallë a Zotë i Gjellewale, aj të ushqen, të gjithë liber të kur lezën, duesh të japësh nga vetja ti për librin, përveç kuranit, aj të jep ty për vetën tënde. Ka një relacion pak më i posaçëm dhe mendoj që edhe hoxha këtu e ka gjet fortën dhe fuqinë për të dalë. Atëherë hoxha këtu do të bëjmë një tjetër shkputje të shkurtër, do të rikthehemi pastaj me pyetjet e shikuesve tan. Ndërrua teleshikues, ndroni me ne, do të kthehemi pas pak çastësh. Në ruar të lëshkues, rikëthejmë në studio me pjesën në të cilën do të hapim komunikimin me ju për të mirëpritur telefonatat dhe pyetje tuaja për mes numrit të telefonit i cili tash më shfaqur poshtë ekraneve tuaja televizive. Derisa të arri, telefonata e parë do të lexojmë njën nga pyetje që kanë arritur për mes mesajëve. Një shikues të hoxhë kam bërë hatme, thot, a bënd që në fund të hatmes të bëj një dua për gruan dhe fëmijët e mi? Hatmja është përfundimi i leximit të Kur'anit dhe padyshim se është vepër madhështore dhe ka shumë shpërblim. E së përket duas në fund nuk është për të cilë nga i dërguari alehi sallatu selam një dua e posaçme që ai këndonte as nga shumë nga shokët e tij. Mirë po, disa prej shokëve të pejgamberit sallam, Enes ibn Malik, disa të tjerë e kishin zakon që kur lexonin Kur'anin bënin hatme për veten e tyre, për shpërblim, për fitu kënësin e Zotit, mledhnin familjartë, grunë, fëmijët, dhe bëni një dua që Allah Gjallahu t'ju e bereqet, e shëndet, e mirësi, e tirun Allah Gjallahu la përmes një ajetëve e kështë të marat. Andaj disa për djetarve, duke pas parasysh këtë transmitim të Enes ibn Malik e disa të tjerve, ka nëse lejohet një riu që kur të bën hatë me Kur'anin, të mledh antarët e familjes të ti, të dashmën e ti, dhe të bëjnë një dua, një hatë, një lutje, që Zotë Gjellot të jetë bereqet e kajrë e mirësi. Por duke mos u përkufizua në duat pasachme, që thimi se kjo dua e hatë mësë është. Por lutjet përgjithme që i ka këtu elementet të përmbledur në vetën e saj. E qartë, kemi telefonatën e parë për emision në Sontëm, do t'a inkuadrojmë. Alo, mi mbrama. Aleikum selam. E kam një pyetje për Hoxhën. Por, thrani. Nona jem, po dënë mindit zëmë, edhe i ka thonë dikosh që është mëkat me hinë dhe me dhamë të ngjitën. Jo me dhamë kështu që shqe, po me dhamë të mjelu, ngjitën kështu të vënumë. Pa.
edhe një pyetje në të bankë. Po, urdhroni, patjetër. E kanë lexuar që në Kur'an koka një farë vështirë shëruhet, edhe po thoi kanë Kur'an që është shërues për gjitha smundjet, përveç vdekjes. Desa me pyet hoxhën thoshte e vërtet edhe a ekziston ai vaj. Në rregull, faleminderit për telefonatën dhe për pyetjet tuaja. Tërhoz, se përket pyetjes së parë, jo, absolutisht. Nga sa jo është një intervenim që njëri ju e bënd për shkak nevojës që e ka. Dhe njerët kanë prilin nga njerët që të keqkuptojnë njësa gjera. Për shambull, ajo kirurgia estetike dhe plastike që bëhet, ka pejsoj që është elejuar, ka pejsoj që është ndaluar. Pa. Si kurse kemi cikur për intervenime që bëjnë njerëzit për hundën, për vesht, për pa nevoj, donë, s'ka, mirë po është më te për një loj, kompleksi se që ka nevoj për këtë, pa dyshim se intervenime të tila, pa dyshim janë të dëmshme, të kushtushme dhe mund të marim vendimin që janë të ndaluara. Por njerë ka nevoj për kësi intervenime kirurgjike nga njerën ftyrën e tjim, hundën, ndryshme, edhe dhëmbët janë pjesë për bërëse e kësaj që njerë ju ka nevoj. Qofti mbjell, qofti vendos, çfarë do mënyrë që e bën, është nëse është e nevojshme për shkak se dhëmbët e tij doan janë të dëmtuar tashmë dhe nuk janë sikur se Zoti gjallëvari ka krijuar, atëherë padyshim se lejohet. Nuk ka lidhje kjo me varrim as nuk ka lidhje tashmë çka shkon njëri atje, gase kjo është prej atyre gjërave që njëri ka nevojë për to dhe Zoti gjallëvari ka lejuar. Po, dhe pyetja e dytë kishte të bëjë për një ajet që thotë se është shërues për gjitha smundjet, përveç vdekjes, apo ndoshta mund të ketë lidhje edhe me hadithin për farën e zejës. Për vaj, pa. Në fund, në Kur'an nuk ka kështu, ka e hadith, pejgamberson, për farën e zejës, habbetu sauda, që tashmë është në tregjet e na, në gjitha format, si fara, si bluar edhe vaj e kështu më radhë. Aja ka shumë veti shëruese, por nuk mund tjetë zëvendësues i gjitha preparatëve tjera, pa dyshim. Shumë për editore kanë thënë se kjo ka të bëjë me hadithi për kamarëson se fara është shëruse për çdo smunje, për vdekjes, ka të bëjë me atë kohë, kur kanë qenë të njohura, do të të ilaqet në atë kohë, kjo ka qenë e pa konkurencë largë tjerëve. Por me zhvillimin e medicinës dhe shkencës, kjo të është mbetet një prej medikamenteve të rëndësishme për shërim, por ju i pa zëvendësueshëm dhe ju do të të për çdo smunje. Ajo është me efikasat, nuk duhet me në nënqmullë, rrgasoj, ka efikasat të madhë, por... Dhe sa nërështë të parandaluës, ndoshta. Po tash nuk po di, si me mërtu, se si jam ekspert, por duhet them që kjo nuk nënkupton pavarësimin nga medikament tjera, kjo më rëndësi. Nuk do të thotë se pim vaj në farëzës dhe do të shërojnë nga gjithë. Po është gjë, jo, nuk është kështu atë. Do të marrë në sebepe tjera për të shëruar me vara tjetra për katëse. Ma undihmu me këtë, pa tjetër është rëndësi. Plus asaj të farëzës është më rëndësi me ditë, kush duhet me pi, si me pi, për çfarë duhet me pi, edhe këtu ka udhime që duhet me se mund të ketë edhe kategori se nuk mund ta pinë, nuk duhet ta pinë. Po mund të ketë patjetër që ose sasia mund të jetë dëmshme. Ose ka smundje që për shkak të duhet konsultuar. Patjetër, andaj duhet të them që mos me marrë përgjithshëm, ka thonë pejgamberi dhe merret edhe pesa dushë se ka thonë jo kështu. Ai ka thënë por thënia ti duhet interpretuar si duhet ju më ka çurtuar. Me qartë. Kemë tjetër telefonat në pritje, e mirpresim. Ka ikur, atëherë do të lexojmë një nga pyetjet tjera. Thot një shikues, Halla është 70 vjeçare dhe lexon Kur'anin në gjuhën turke, thot, a ka është problem për këta? Nëse bëhet fjallë për këthimin në gjuhën turke, pa dushim, lezimi i Kur'anit në gjuhën që e kuptan, për të di që ka kërkua lapiteje, për lezuar të regjimet të Kur'anit, dispozit të Kur'anit, mësimet të Kur'anit, për këtë pa dushim njëri ka është problem. Nuk është si kose shpëllimi lezimit në original, aji është diqka tjetër. Mirë, po nuk mund të themi se këtu nuk ka është problem. Pa dushim ka është problem të madhë. Qartë, vazhdojmë me një tjetër telefonat. Alo, mi mbrama. Alo, mi mbrama, selam aleikum. Aleikum, selam. Përshëndetje për hozën e të vëzësive. Falemderit. Me bo, shumë që jam i kohënë që nuk që aprovime tash socializant të ndabilitet, e puko shumë stres, e punë të në shumë, e kësha do shumë një këshilë, në do, në shumë e tonë fërës mosit, në e rrës, në sinë, të lërë, kësha ka thonë allohë për dhije, në për që mund dështet allohë, që të gjithë. Falemderit shumë për telefonatën tuaj. Tërhoq me shumë vështërsi, në arritëm të kuptojnë pak nga pyetja. Po stresi pa. Në provime është gati se normal. Dallon
prej individ në individ dikush më i dopt dhe stresi e ka plan më shumë dikush më i qëndrueshëm, po prapë se prapë nuk mund të thotë se jam domthoni i rezistueshëm ndaj stresit, ngase padyshim është normale, po shkon me një problem ja del, as ja del, po flas për njerëz të ndërgjegjshëm që e kanë me ja dal, se dikush që shkon dola zdola nuk ka problem, këta janë imun ndaj stresit. Por duhet njeriu me menaxhu stresin, me pastë në kontroll. Pse e thash këtë, që të kupton se një sasi e stresit është normale. Por jo që stresi me të përfshi, në tërsi dhe me ta humbë orientimin, me ta humbë kontrolin mbi vetveten, që tashmë edhe ato që e ke lexuar nuk di më dhon përgjigje. Qase kjo pasojë e dëmshme. Ti me duart e tua po e shkatron investimin tënd. Dhe kjo është jo normale. Plus asaj, duhet besimtari që më mbështet Zotin xhallahu ala. Me i marë sebepet, do me mësu, me lezu, pas ta i më përshet në Allah gjellë levala. Nësë Allah e ka caktu, me kalu, dhe të kalash. Nuk e ka caktu Allah me kalu, dhije se kjo dhe tjetë hajrë për ty. Pse e kupton pak ma mirë hirën tjetër? Bësh nështa më stabil, më i sigur një informata, dhe ka hajrë për këtë punë. Nuk ka hajrë nuk ka dëm nga lezimi dy herë e tri herë e lëndërruatën. Ka dëm për punëve tjera. Nëse përzitin, por kjo mendoj që duhet me kuptu pak më me relax. Me bëu dua, me lutë Allah në mundu o Zotë më ndihmo, unë jam i dopt, stresi për më rëzikon, kjo për më ndihmo Allah të te kaloj, bënëm të qetë, bënëm të sigurt, e kështu më rëndë. Me përmendë Allah në sa ma shpesh, vazhdimisht, jo vetëm lutje, po gjatë ditës, gjatë natës, me thonë elhamdulillah, la ilaha illallah subhan, e kështu më rëndë. Dhe kërë është padyshim një pej elementeve të rëndësishme. E kështu më rëndë, pej këtu që me lejnë Allah gjallon, mendoj që i ndihmon në këtë drejtim. Edhe mbi gjitha me kuptu se, do më thonë, leximi është mjet, ndërsa tjerat janë qëllime. E mas me e këthyt është qëllimin në mjet dhe mjet e në qëllim, nga se kjo është pasaj përzirë që mund të shkakton kaos në jetën e ti. Qartë. Do të inkuadrojmë një tjetër telefonat që është në pritje. Alo, mi mbrama. Selam aleikum. Aleikum, selam. Kam dy pyetje për ultë. Por, zrani. Para 4 vjetë kam kry një operacion. Pa. Edhe nuk u mujtë, një 3-4 ditë mu falë, që të pejtë, kulojke vara, s'ku mujtë. Po pas pak që e kumë po që nuk po më kulojnë vara, ja kumë njësë mu falë, që s'ku mujtë. Anë gjoj, anë ullë, që s'ku mujtë, dhikë shumë bajtë, da të tërë kohës. A më tash po më brengojtë pak që, ata u desë më ka një mu djallin me ma, që më djeqarë. E kam gjuna, po fa ma ka punu zoti, që shumë. Po, e qartë pritje, po? Të trafitjen. Po? Po, kështu e kam gjuna që ato mjekë kanë qenë se mërë 2 mjekë e mjekë. Du në thonë që e kam gjuna që unë normalu kanë doshtë me shlu pjesën e kamës. Jam në mbulesë. E qartë. Po, selam aleikum. Aleikum selam, qartë atë dyja pytjet, inshallah du të meri një përgjizje nga hoxha. Tër hoxhë, pjesa pytja parë. Para 4 jave ka bërë një operim dhe disa ditë nuk është falur për shkak të kullimit të varrës. Por pasi ka pushuar, ka filluar të marrë abdes me ndihmën e djalit. Ka problem kjo? Problemi është tek braktisja e namazit, jo tek mënyra si është fal. Nga sa pse ka kullu varrë, është dashur mu fal. Do të marr abdes si ka mundësi dhe mu fal si ka mundësi, ulur, shtrit, nuk prish punë për çdo situatë. Është para pa formë të caktuar se si falet njëri. Po, edhe nëse rrjedh, pasi ka marr abdes, po, prishet abdesi? Nuk prishet nga se këta njihen në shëriat si njerëz me arsye. Dhe njerëz me arsye kanë status të posaçëm, domthonë në këtë rast, dhe nuk janë sikur se të tjerë që janë situata normale. Prandaj ata marrin abdes për çdo namaz, dhe pastaj edhe nëse ndodh diçka që e prish abdesin, tek ata nuk ka problem për shkak se ata kanë arsye. Po. Edhe pse në këtë rast kullimi i varrës, si mbas shumë dietar, nuk është që e prish abdesin. Sa. Mirë po, nga se tash nëse s'ka kullu gjak, kur të ka qenë një lalëm në sekret i caktuar që nuk mund të jetë i dytë, kështu më radh, po megjithatë, edhe po të ishte nga ato që e prish abdesin, marrja e abdesit kur të kuan namazet, të mjafton deri sot dje kuat të namazet. Andaj gjatë rase ku nëse nuk prish abdes në ndonjë formë tjetër, përveç se kullimi është problematik, atëherë në këtë rast lejohet më fal edhe nëse kullon varr. Madje dietor kanë lejuar që njëri kur ka probleme me urinim, po. Do që mund të jetë pa pastërti. Pa pastërti, megjithatë falet.
veç me rabdes dhe falet. Konsiderat i pastor edhe për deri sa ndodhë, edhe për deri sa ndodhë, a i s'ka mundësi me nalë asë njëherë e këtë punë. Nuk është po. Mundësin e ti. Aja ti i ikë namazja e ndë ka plemurinim, për shambull. Ka njerët vjetër që nuk... Atër i themi që falon që se rrjetë dhe qka. Veç me rabdes, ka se këta njerët... Ashtë i arsëtuar. Ashtë i arsëtuar, ka se këta njerët me status të të këshilloj që ato namazë që të kanë ikë, me i kompenzu, me falë kaza, nga se i ke praktisë nga mëzdija, dhe duke menu se nuk e ke obligim u falë, nësa, po të them që e ke pas obligim u falë, dhe ato që se ke ditë, Allah u ta falë, nga se ke bëjt pa dije, sprish punë, në kuptim të gjunajt, inshallah nuk i me pas gjunajt, mirë, po në kuptim të obligoshmis, obligoshmi i falë namazët për sëri, për ditë e sot kanë hubë namazët. Nësa, pjesën... fakti që të ka jep djali abdestës, kjo është alhamdulillah, kjo është letë se mirësi nuk prish punë, dhe namazës në regullë, për e sot s'ke posë, mësi ndryshe posë kështot, nuk ka dhe që ka të keqin këtërtim. Kështë dhe një pytje tjetër, por kemi një shikues në pritje, nuk do të alëm të prezë zatë, të inkuadrojmë. Alëm i mroma? Alëm i mroma. Por, droni. Aleikum selam. Kam një pytje për vëgjën. Po, cila është pytja juaj? Pytja është, vëllaut më të vogël, ja kanë dhënë dhurat një gitarë, edhe ne e dim që instrumentet muzikore nuk janë të lejuara. Tash çka më bëna me dhurat, a plehut me shitë apo si më vepru me ta, nëse kam dhënë jam na çru pak se nuk po dim tash çka më bëna, nëse lejohet me shitë të shfrytzu, por çamë por që ishi që morën prej sot për shpejë ose diçka, po duhet më dëmtu ose lëv na shpjegon se kam dhënë jam pak në çrem rrethoj. Sart pyetja juaj. Faleminderit për telefonatën. Paraprakisht, kishim pyetje në shikuesës, pyetje për operimin, e është dashur të zbuloj këmbën, me gjithë sa është me mbules, para mjekve në meshmi. Si dhe qoftë, kjo është marrësye. Kjo është marrësye. Në esens, për shembull, gruaja, nëse bëhet fjallë për zbulimin e pjesëve të turshme, që duhet me mbulu gruaja muslimane, atëre mirë është, madje kërkuar është, që ajo të hulumton për një mjeke grua, femër, nëse ka mundësi. Nëse nuk ka mundësi, atëherë nuk kërkohet për sa që të dëmtohet, nuk kërkohet për sa që të shtyjnë shërimin larg asaj. Atëherë mund të kalon tek gjinia maskullore, domthon në këtë rast është arsyetuar pa ndonjë problem, nga se do thotë lejohet zbulimi i pjesëve ende më intime nëse ka domosdoshmëri për këtë çështje, për shëndetin e lirë më që ka të bëjë me këmbën, por po flas që të respektohet renditja, domthon fillimisht shikon që nëse gjinë një ka për shembull edhe femër edhe mashkull. Ata më mirë shkon te femra sa është, edhe më lehtë, edhe domos zbulimi është për femrat e kanë mes vete komunikim më të lehtë e kështu me radhë. Por nuk gjendet, nuk ka mundësi, ku e diun çfarë tjera mund të komplikohet, kalon tek gjinia maskullore, domon kët rast nuk ngarkohet më gjuna për kët intervent që ka pas absolutisht. Po, dhe pyetja nga shkuesi tjetër për dhuratën e një instrumenti muzikor leo të shitë do të përfitohet nga shitja e tij. Po fillimisht instrumenti muzikor domon sipas shumicës së dietarëve islam janë të ndaluara, dhe të këti mendimi janë të gjitha medhebet e njohura, katër medhebet, dhe prej medhebet më rigoroze në këto instrumentë muzikore janë djetarët e medhebet Hanefi. Madje Abu Hanife, Rahimullah, dhe nëzansët i Abu Jusufi dhe tjertë janë shumë rigoroze në këtë qështë, sa që ndoshta me fjallorin bashkor dhe tjeshen ekstremist, se si ata e tretojnë këtë qështje, por kjo është e vërteta që ata e kanë thonë për libet e tyne. Duke pas parasysh këtë mendim, gati unanim të dietarë, me përjashtime, pa dyshim ka përjashtime, por shumica dërmuese mendojnë, veçanërisht dietarët e të kaluarës, kanë mendim se instrumentet muzikore janë të ndaluara. Duke u bazuar këtë fakt, atëherë kjo dhuratë që kanë marrë, mendoj që mund të bëjnë zgjidhje në dy mënyra. E para, ta mbajnë në shtëpi, si lloj rekvizite, si lloj zbukurimi, nga se e keqja asaj përdorimi, nuk është e keqja asaj për shembull, të jetë ndonjë ku e di zbukurim i caktuar me të, nga se tek mund është një formë e diçkafe që nuk mund të jetë, ndoshta këtë rast edhe ata që e kanë dhuruar e një vetëm pak disi edhe të shpërblyer për dhuratën që e kanë dhënë. Ndërsa e dyta, ajo që e di është se shitja saj është problematike. Nga se realisht ti po ja mundson dikujt që me ratë njëtin më ka që ti po ik për ti e ti po ja merë parët ati. Ti po përfiton materialisht e ati po ja lëngjinoj në dorë. Adin, kjo është një, pa dyshim, logikisht refuzume. Prandaj, ose e mbanë,
por duke mos e përdor, por si lloj zbukurimi dhe si lloj si e përdor në për shtëpi të caktuar, ose ndoshta me e dërgu ndokund, edhe kjo është mendim, po mendoj, s'po them që po mendoj unë që ashtu, po si mendim është për mend, domthonë me e dërgu tek pjesëtarët e five tjera, që për ta ky mendim është i lejuar. Domthonë, u jap më tyne se ata kanë me fetë lejuar këtë çështje, u jap më tyne që ta me e përdor, nëse ndonë fentin tonë nuk mundë me e përdor, dhe mendoj që këto tash i kom ndoshta pjesë ndalesat. E qartë, do të mirëpresim edhe telefonatën e fundit për emisionin sonëm. Alo, mi mbrëma. Selam. Aleikum selam. Selam aleikum. Aleikum selam. Të përshëndesim edhe ty. Faleminderit, ta ne e përshëndesim. Shumë, shumë. Kam një problem hoqë natën në tavanin dhe gjesha në rëplim gjithë. Do natë, pjohës, dhe në dhëtë natë, së kur kuresi njëri natën në tavan. Kur jam hypë ma zy, tri dite, kum gjithë vesë, punë në tavan. E fëmija natën kishin frikë. Nuk më gëjshin probleme, jem gënë dytë të hëngjëlar, kanë thonë është bome, që mërë një farë pyte hëgja më në avonë për. Po. Për këta problemi. E kuptuam. Vetë pulla për gjojsa në tavan. E kuptuam shëtësimin të uaj. Gjallë pika gjokit gjojsa me nxesë në sabar, në përshkom, pymje s'pika gjokut. Po. E kuptuam shëtësimin të uaj, faleminderit për këtë telefonat. Aleikum selam. Tërhoqë farë këshilë keni për këtë shikuas, për këtë shëtësim. Po. Po në basë përshkrimit, japën me kuptu se mund të ketë diçka që në gjuhën e fesë e quhem siher. Një përpjekje për t'ju bërë dikush keq. Ne këtu e dim se janë caktat vërteta, por njerë nga njerë dhe i stërmëdojnë. Por kur ka faktet prekshme, veçanërisht është njohur nga përvoja me këto punë, se, dhe më thonë, siheri që bëhet përmes vezëve është gogja, dhe më thonë, efikas, si në basë atyre që dojmë e bo fatkecisht, ose pikat e gjakot e kështu me radhë. Andaj mendoj që nuk duhet më shqetësu, ato gjurë mund të më i largu, dhe me këndu Kur'an sa më tepër sepse më lëshu Kur'an, vetë me këndu nëse di më lezu Kur'an, dhe të jenë antarët e familjes të imunizuar me ibadete sa më tepër, me abdes me nejtë sa më tepër, namaz me falë sa më shumë, me përmendë Allah në gjerë levra sa më shumë, në qofë se shfaqin endë problemet e këtila dhe nështëta nuk mjaftohet me kaqë, mirë është me mundë një hoqë të besushëm, që i din këtu po mirë është shkolluar, nuk mirë me besut një, po me ato që është në regull, edhe t'ju këndon Kur'an vetë se pe, surën Bekara me e këndu, për shumë në shumë me kërkuar, nga se pe, ka përferuar që surja Bekara nëse këndu me një shtëpe, du të gjellë leula i mundësën që t'largohen gjërat e tila të këqia. Por në gjithë ata vetë nuk din, me e mirë është me kënu vetë. Por në gjithë nuk din vetë me kënu, menaj që me e thimë në një hoqë, inshallah, ju bënë zotë i qare bidin në avë. E qartë, atër hoqë, kjo është e pyetja fundit për emisionën e sëntëm, edhe është shpërbleft për kontributin të uaj në këtë emision. Edhe ju e zotë i shpërbleft, të shpesaj të takojnë për sëri, inshallah. Inshallah. Atër të ndruar të rishkues, të e përmbyllim emisionën e sëntëm, inshallah, do takojemi sërish të hënën e ardhshme në ora 20:30. Deri atëherë, selam aleikum dhe mirupafshim.